I dashur vllazë që letrën që ma dërgove e mora. Në letrë mora vesh se pas ka vdekur vajza ime pranvera. Shfrytëzoj këtë letër që ti shpreh ngushëllimet e mia të thella Haxherës dhe gjithë të tjerëve. Prosit sidomos Haxherën të mos mërzitet, sepse e dëmton veten dhe fëmijët. Të shkojnë lajme të tilla një të burgosëri që është në procesin hetimor, dhe ai proces zhvillohet me tortura, të rënda. Nuk është dhe lehtë dhe duhet i rishtërnguar dhëmbët pastaj që ta përballoj tash këtë dhimbje që të mos ligështohet në gjendjen në cilën ndodhet. Kjo për mua ishte një sprovë, domethënë që të mos lëshoj veten time. Unë s'kam nxjerr asnjë pikë loti për atë vajzë. Sepse kisha njerëz të aty, tash më këshin hesh nga vetëmi janë, që të mojnë një qeli ata të japonisht. Dhe të thonë, vajza ka vdek. Vajza ka vdek pa mbushur ende një vit, aty dikun, afër, dhe ka vdek vetëm një javë pasi unë jam arrestuar. Dhe ka qenë dhjetor, kur shtëpia ime është pastisur, dhe kur bastiset shtëpia, dyrt mahën të hapura. Dhe një fmi i vogël aty. Sigurisht që do të marrë një, në rrasën matë mirë, një plevit, ose një ftohje, një ruf. Po, ajo morë edhe ma shumë. Dhe une besoj që ajo dite ka morë, dhe më thonë, dhe në një situatë... Dënimin me vdekje. Një situatë të tillë, si burgosur që ke qenë, një lajm i tillë, natyrisht që është shumë goditës, si ja dolet, si qëndruat. Më në fund, erdhi vizita e parë, shumë më vonë se kjo. Dhe une më shumë vuja për bashkëshortën time, si do të përjetoj gjithë këtu. Ne në e zhvrohën një djali ju në aty familjar i vlau tim në Serajrizi, që ishte edhe veprimtar, në ishte vratë demonstratë. Pëstaj, u arrestova onë, u arrestu dhe një djali i vlau, edhe aju dënua me 11 vjetë burë. Vdicë, vajzë dhe këtej, bënë një ngarkes te për e rëndë, po nuk i një, si të duhe në elektricisë, nuk i qiti siguresat. Me gjitha te, u majtë edhe familja, u majtëm edhe ne atje, në Bulk. Erdi shoqa dhe une prisja që aja do të vije me lotë në sy, aja në të vërtet, erdi dhe më inkurajoj që ta përbaloj e akte, sepse si shpërmbys bo ta, ka vdek dhe s'kem shpërbajem. Kjo më ka ndimu mësë shumë ti. Të mëhonë, qëndrimi i saj, për para atyre njerëzve që në vëzhgonin, tek po bisedonin.